Lori Hoxha ka bërë një dhuratë për çiftin Karatito dhe Luizeli. Ajo ka dëguar çiftit setet nga koleksioni I ri Kurs by Lori Hoxha. Kiara ka ndarë një Insta story, teksa falenderon Lorin për këtë dhuratë. Këtë dhuratë vjen në një situatë ku, sipas portaleve, mes Luizit dhe Top Channel ka krisje. Në valën e lajmeve, se ndonë se edhe nuk ka përfunduar kontrata e Luizeli me Top Channel, që formosi një vit më parë, dhe se me spalve ka një tension, pasi si pas këtyre aludimeve, është vërre se për një muaj që nga nisja e reality show Big Brother VIP, Luizi nuk ka dhënë asnjë koment për programin. Para nisjes së këtij edicioni, kujtojmë se Luizeli shfaqi pranë ambienteve ku po ndërtoi shtëpi e re, ndërsa tani ka zgjedhur vetëm të heshtë, atë mbetje ose jo, veprimet e të dyja palëve flasin shumë. Shkruan Icon Style, por ky veprim I Lori Hoxhës për çiftin Kiara Luiz hedh poshtë këto dyshime të shkruara nga portalet.